Mirëmbajtës i higjienës në shkollën fillore 25 maj të Hasanbegut gjen një karikator arme, alarmon shkollën dhe Ministrinë e Punëve të Brendshme. Si pas informatave jetë zyrtare në toaletin e kësaj shkolle është gjetur një karikator, ndërsa pas kësaj me njerë janë njoftuar edhe organet e rendit, me shka inspektoret janë duke e shqirtuar rastin. Kontaktuam edhe drejtorin për të sqaruar këtë çështje, me gjithat tha se pasi që inspektoret të përfundojnë me shqirtimin e rastit, do të ketë edhe deklarat konkrete. Për rastin në fjalë televizioni Klan Macedoni i kontaktoi edhe Ministrinë e Punëve të Brendshme. MPB-ja konfirmoi rastin duke thënë se pas denoncimit janë ndërmarrë të gjitha masat e nevojshme. Sot në orën 7:55 në shkollën fillore 25 maj në rrugën Alia Avdoviç në Shkup, në toaletin e meshkujve, nga ana e mirëmbajtësit e higjienës është gjetur një karikator arme. Pas denoncimit, me njerë janë ndërmarë masa adekuate. Shkolla është zbrazur, kurse zyrtarët policorë ndërmarin masa për zbardhjen e rastit. Pas rastit tragik të fillim majit në Serbi, autoritetet e vendit thonë se kanë rritur nivelin e sigurisë në institucionet arsimore, kurse gjatë kësaj periude janë shënuar dhe zbardhur disa rastet të dhunës shkollore.